Horoskopi ditor e shtunë 27 shtator 2025. Dashi, gjithçka do shkëlqej sot në jetën tuaj në çift. Do joshni pafund njëri tjetrin dhe çastet e lumtura do jenë akoma më të shumta se më parë. Edhe beqarët do kalojnë një ditë të bukur dhe me disa takime interesante. Më vonë e din vetë ata se çfarë do bëjnë. Në planin financiar do jepet mundësia ta përmirësoni situatën. Do jeni edhe më të qetë. Demi, do dashuroni aq shumë ato që keni në krah, saqë do keni shumë të vështirë të ndaheni edhe sikur për disa orë prej tij. Gjithçka do jetë shumë e bukur në jetën tuaj sentimentale. Beqarët do kenë shumë dëshira të çmendura, por fatkeqësisht asnjëra prej tyre nuk do ju realizohet. Financiarisht do jeni me fat dhe do arrini të kryeni investimet e dëshiruara. Binjakët, do dëgjoni me kujdes partnerin tuaj gjatë kësaj dite dhe nuk do bëni asgjë që të bjerë kundër me idetë e tij. Bashkëpunimi do vazhdojë të jetë i fortë. Beqarët do bien në dashuri me shikim të parë, me një ish të dashurin e një shoqe. Mos lejoni që kjo t'ju pengojë të ecni më tej. Financat do jenë delikate, kështu që duhet të merrni masa strikte për t'ia dalë. Gaporja, Urani do ndikojë negativisht tek jeta në çift gjatë kësaj dite. Do keni goxha vështirësi me komunikimin dhe situata në ndonjë moment mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Nëse jeni beqar, mos hezitoni të joshni cilin do që do ju pëlqej. Mos u kushtëzoni as pak nga pamja, apo nga ato që do ju thonë miqt. Financat mund të përmirësohen vetëm nëse kërkoni ndihmën e familjarëve. Luani, çështjet e zemrës nuk do ecin ashtu si ju kishit menduar. Mund të përballeni edhe me probleme serioze, nëse nuk tregoheni të matur dhe të kujdesshëm me fjalët. Beqarëve do ju konkretizohen disa nga ëndrat më të bukura të dashurisë. Gjendja financiare do vi duke u përmirësuar. Do keni mundësi të kryeni shpenzimet më të domosdoshme. Vigjeresha, sot dita do jetë e mrekullueshme nëse bëni kujdes me xhelozinë dhe tregoheni disime të hapur. Në të kundërt, do keni mosmarrëveshje të forta. Beqarët do takojnë disa persona, po asnjëri nuk do mbush mendjen sa për të filluar një histori dashurie. Gjendja financiare do jetë goxha e qëndrueshme. Nuk do keni vështirësi për të kryer shpenzimet më të domosdoshme. Peshorja, do vendosni dashurinë dhe partnerin me gjithçka tjetër sot dhe priten momente mjaft entuziazmuese me të. Shfrytëzojeni çdo minutë. Beqarët ka mundësi të arrijnë ta bëjnë për vete personin që ai shumë kanë pëlqyer, por që dikur ai nuk ju jep të shpresa. Ja që gjërat mund të ndryshojnë me kalimin e kohës. Në planin financiar, çdo gjë do shkojë më së miri. Akrepi, pas një kohe të gjatë me probleme dhe vështirësi në çift, sot situata do fillojë të stabilizohet. Do kërkoni falje për gabimet që keni bërë. Beqarët do jenë sharmant dhe joshës. Kjo do i bëjë të marrin propozime pafund dhe do mund të bëjnë zgjedhjen e duhur. Financat do jenë të mira. Megjithatë, yjet këshillojnë sa më shumë maturi me shpenzimet. Shigjetari, do kërkoni të jeni autoritar sot mbi ato që keni në krah, dhe kjo mund të çojë në konflikte të ashpra. Nëse vazhdoni kështu, nuk keni për të shkuar shumë gjatë si çift. Beqarët, ndryshe nga të dashuruarit, do takojnë persona tërheqës, me të cilët do kalojnë çaste të mrekullueshme. Gjendja financiare do fillojë dal nga dal të përmirësohet. Mbritsjapi, do dashuroni ashtu si vetëm ju dini sot dhe çdo gjë do shkojë për mrekulli. Partneri mund t'ju manit me një surprizë të madhe në orët e mesditës. Beqarët nuk duhet të hezitojnë të dalin në përtakime, sepse jo gjithmonë ju jepen mundësi të tilla. Financat do jenë të dobta, vetëm duke ulur në maksimum shpenzimet mund t'ia dilni. Ujori, ka rrezik që jeta në çift të ketë ndërlikime gjatë kësaj dite. Do keni mendime të ndryshme në lidhje me disa çështje dhe kjo mund të sjellë mosmarrëveshje. Mos u tregoni kokfort. Beqarët nuk do të mbajnë mendjen as pak te krijimi i një lidhjeje dhe nuk do mërziten kur të mbeten me të njëjtin status. Në planin financiar duhet thjesht pak më tepër maturi. Peshqit, ka rrezik që gjërat të ndërlikohen sot në jetën tuaj në çift. Asgjë nuk do ecë si e keni parashikuar dhe në disa momente debatet do jenë shumë të forta. Beqarët nuk duhet t'ju besojnë disa të njohurve, që do i nxjerrin në përtakime sepse mund të kërkojnë t'ju bëjnë keq. Në planin financiar, mos ndërmerrni rreziqe, sepse ende gjendja nuk do jetë aq e qëndrueshme.